gjithë. Këtë herë kam sjedhur Kosovën, një nga vendet e mia të preferuara. Kisha bërë disa mungesa. Kam zgjedhur një periudhë, kam qenë komplet në pjesën e Rivierës së Shqipërisë, por këtë herë kthehemi në Kosovë edhe në Mal. Ndodhem midis Gjilanit edhe Prishtinës. Fiks ndodhem në Novobërde, është një fshat i cili ndodhet 40 minuta larg Prishtinës dhe 4 orë larg Tiranës. Jam akomoduar në Villa Kalaja, Novobërde, është një nga këto vëndet të cilat e kisha bërë gjithmonë foto, asnjëherë nuk kisha qenë më përpara, dhe është çdo gjë shumë por shumë magjike. Arsimi, në fillim fare, ka menduar të bëj një shtëpi pushimi për veten e tij, dhe më pas ka ngritur gjithë këtë biznes, ku ndodhen plot 10 shtëpiza prej druri, nga më të thjeshtat deri tek ato që kanë edhe xhakuzi brenda, dhe janë për shoqërinë, për familje. Ka një restorant me ushqime tradicionale të zonës, muzikë të mirë, qetësi, po mbi të gjitha pamja është fantastike, sepse aty lart ndodhet edhe Kalaja e Novobërdës. Por si janë viletat brenda, do t'ju tregoj tani. Kjo është një nga shtëpizat e drurit. Shikoni sa e bukur është, sopa. Kjo është pjesa jashtme. Këtu ndodhet brenda është edhe xhakuzi, ku mund të shijoni në darkë, temperaturat ulen. Dhe brenda shumë grotë. Atje lart fare është dhoma e gjumit, e cila ka pamjet prekullueshme përsëri nga natyra, ashtu do zgjoheni. Dhe në këtë pjesë lind edhe dielli. Këtu ndodhet Kalaja Novobërdës dhe ajo është pikërisht kodra që unë kam zgjedhur të bëj hiking sot. Ka pamje shumë të bukur dhe mbasi të mbaroj kodrën do bëj dhe vizitë tek Kalaja. Kjo është e gjithë natyra që e rrethon zonën. Dhe shtëpizat e tjera të drurit. Unë tani do konsumoj mëngjesin dhe më pas do nisem direkte edhe për hiking. Unë uroj shumë që ta vizitoni, sepse është një nga këto vendet që vetë kur e zbulova, ngela që okay, shumë e bukur, dhe tregoj edhe vendin lart. Ngjisni për shkallët. Dhe ja ku jemi. Kjo është pjesa lart. Dhe është nëse shikoni, shikoni gjithë pjesën e natyrës dhe kështu do zgjoheni në mëngjes. Është shumë e bukur, është shumë e këndshme realisht dhe pjesa e restorantit është atje dhe këto janë dhe viletat e tjera edhe pamja. Unë do konsumoj mëngjesin dhe pas kësaj do nisem direkte për hiking, kur do ju them akoma më shumë si është edhe shtegu dhe çfarë mund të vizitoni në këtë zonë, përveç se të akomodoheni dhe të shijoni të gjithë kënaqësinë e shtëpisë së pritrurit. Serb, nga këtu fillon shtegu për tek kodra e madhe, edhe pse nuk i kuptoj gjuhën, duke qenë se u përshëndetëm në gjuhën serbe, din pak gjermanisht, din pak shqip, normalisht duke qenë se është minoritet, din edhe shqip, po janë shumë njerëz pozitiv, çantën e kam plot me arra, sepse mi dhan, është fshat i cili merret me bujësi, me blegtëri, duke parë që ka edhe shumë kafsh, edhe pse më tha që në këtë zonë janë vetëm 10 shtëpia të banueshme, pjesa tjetër janë larguar nga këtu.
ja disa nga shtëpijat. Por ishte njerëz shumë të mirë. Aty poshtë kur do lini edhe makinën, është edhe një kruaj që mund të mbushni edhe ujë. Nga këtu niset shtegu për tek Kodra e Madhe, më pas do ju them se do jetë i gjithë itinerari. Arritur tek Kodra e Madhe. Kështu quhet maja që kanë zgjedhur të ngjisë sot. Do t'ju tregoj që ndodhet midis Prishtinës dhe Gjilani. Atje është Gjilani dhe kjo është komuna e Novo Bërde. Atje është edhe kalaja e Novo Bërdës që do shkoj tani pasi të zbres gjithë këtë pjesën e Kodrës. Është Kodër e cila ka pamje shumë të bukur sepse mund të shikosh gjithë pjesën e fshatit, ka shumë vargmale, shumë qetësi, por mund të bëhet nga të gjithë. Mund ta bëni me biçikletë, mund ta bëni me motorra që janë apo stafat për të ngjitur Kodrat. Mund ta bëni bashkë me fëmijët sepse nuk është fare e vështirë dhe biles unë shikoj që edhe po hapet edhe rruga. Tani do nisem, nuk do bëj pushim sepse nuk ishte shumë e vështirë, po mbi gjitha ka filluar edhe shiu, duket nga plasmasi që ka veshur. Kështu që shihemi kur të shkoj tek kalaja. Tani sapo kam arritur tek shtegu i ecjes, e cila është rruga e vjetër e kalas. Ja ku ndodhet dhe kalaja e Novo Bërdës, dhe ky shtegu i dukshëm është shtegu i cili ka qenë rruga e vjetër që më përpara të çonte te kalaja, të çon përsëri edhe sot. Kështu që keni mundësi ose të shkoni me makinë, por ose të shkoni në këmbë. Edhe sigurisht që do zgjedhim pjesën që do ecim në këmbë, dhe kur nga larg duket që ka një sipërfaqe goxha të madhe, kështu që do ta shikojmë kur të jemi atje afër. Dhe majsa kam parë, dhe majsa për shikoj tani, është të gjitha që po rekonstruohet nga e para. Ndoshta kjo është arsye sigurisë për cilën dera qëndron e mbyllur. Deri tani janë muret dhe kullat shumë të larta, siç edhe shikoni. Dhe vetëm rrënoja të cilat kanë rënë. Nuk ka shumë mirëmbajtje, por uroj të rregullohet e gjitha. Ka një sipërfaqe goxha të madhe, sepse edhe një pjesë tjetër shikoj rënoja dhe poshtë ka akoma edhe më shumë rënoja të tjera. Unë tani do zbres përsëri shtegun e vjetër e cili më çoi tek kalaja e Altanos ose ndryshe e Novo Bërdës dhe shihemi poshtë tek vila e Novo Bërdës ku kanë zgjedhur të akomodohem këtë fundjavë. Kalaja
Nova Bord. Nga këtu shikohet edhe Kalaja, që është jua tregova edhe në mëngjes. Por ka një gjë akoma më shumë interesante në biznesin i cili Arsimi ka ngritur. Përveç biletave ku ju mund të pushoni me shoqërinë në familjen, edhe restorantet ku mund të zgjidhni të provoni disa nga ushqimet tradicionale, ka edhe një vend tjetër shumë më të bukur, i cili quhet Oda. Aty pret mish të ndryshëm, por edhe ju që zgjidhni të akomodoheni nëpër vileta, mund të zgjidhni gjithashtu bashkë me shoqërinë tuaj të mblidheni tek Oda. Oda është shumë e bukur, do t'ju tregoj tani. Është tipike diçka tradicionale me sofrën që ulesh këmbëkryq. Dhe atje do shkojmë, që tregoj akoma më shumë. Kjo është Oda që ju tregova pak më përpara. Duket që çdo gjë është tradicionale, soba me dru ku mund të ngroheni, pjesa e divaneve le të themi, po që janë tulët siç kanë qenë sofrat më përpara. Dhe kjo është edhe flija. Arsimi më tha që flin në këtë zonë bëjnë ndryshe nga zonat e tjera të Kosovës, por këtë do ta provojmë. Dall, sallat, speca. Edhe mendoj që vetëm dhalla edhe flija është mëse e mjaftushme. Kjo ishte vlogu për këtë herë në Kosovë, midis Gjilanit edhe Prishtinës, në Novo Bord. Ishte kënaqësi që t'isha pjesë e qijoja gjithë këtë letemi një vënd të ri, në cilë nuk e kisha vizituar akoma në Kosovë. Nëse keni pyetje, mos harroni të më bëni këto në Instagram, për më shumë më bëni subscribe, dhe shihemi tek vlogjet e tjera. Këtu nga Novo Bord, apo ju themi mirupafshim.